shenjtori i ditës. Më 12 të këti muaj festojmë dëshmorën e shenjtë Tatjana, kujtimin e shenjtë i dëshmor Petro i Ave Salomit, kujtimin e dëshmorët ushtar Mehtio i cili vdiq ndërmjet viteve 284-305, kujtimin e 8 dëshmorëve nga qyteti Nikea Sazisë Vogël, kujtimin e dëshmorës Sefthasia i cili vdiq me shpat, kujtimin e oshënarve Martinianin nga manastiri Shën Kirilit Rusis në vitin 1483, dhe oshënar Galaktioni i qmendur për Krishtin dënës i ti. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Dëshmorja e shenjtë Tatjana. Tatjana ishte e bija e një romaku të shjuar, që u zgjodh 3 herë konsul. Ajo kishte virtyte për të besuar Krishtin, ndaj u dorëzua dhjake e kishës së Romës. Pra atëherë edhe gratë dorëzoheshin dhjake, por jo priftëresha dhe episkope. Tatjana kapet nga njerëzit e Aleksandër Severit në vitet 222-234, të cilët pra i kërkuan të respektonte 12 perëndit pagane, por me anë të lutjes ajo i rrëzoi idhujt. Ndaj e rrahën, i gërvishtën që pallat me grepa, e varën dhe i shqyën trupin, dhe gjithashtu për ta poshtëruar i qethën kokën e më pas e hodhën në zjarë dhe tek e gërsirat. Me qënë sa jo mbeti e pacënuar nga 2 martirizimet i prejnë kokën. Vigjiresha martire Tatjana kremtohet më 12 të muajt janar. Dëgjuat shenjtori i ditës.